Kablogramët e Wikileaks zbulojnë një tjetër skandali cili përfshin këta herë radhët e policisë shtetit. Në një prej telegrameve të shëbaas, përshkuret se si një javë pas e mërimit si drejtori policisë shtetit, Hysni Burgaj bëri lëvizjet të më mëdha në të gjitha rajonet e policisë, duke lën të pa prekur zëvëndës drejtorin e përgjithëm të kësaj policie, Agron Kulichaj. Ishë ambazadori Amerikan John Withers raporton se Kulichaj është një personi korruptuar i cili i shpëtojnë ndryshimeve rënjësore që u bënë policinë e shtetit, pasi është një prej njerëzve më të afërt të kryeministrit Berisha. Ambasadori Withers në kablogramin e lartë për mundur e quan Kuliça një si një prej personave më të korruptuar në policinë e shtetit, por thekson gjithashtu se drejtori i përgjithshëm i policisë Hysni Burgaj ka vënë re se zëvendësi ti i tij është tepër i lidhur me kryeministrin Sali Berisha dhe kjo është arsye se ai nuk ka bër asnjë lëvizje për ta hequr nga posti. Withers shkon më tej në kablogramin e radhës kur thotë se zëvendës drejtori i policisë Agron Kuliçaj jo vetëm është i korruptuar, por gjithashtu është i përfshirë në arratisjen e të shumë kërkuarit dritanë dajti, personi që vrau 4 polisë në gushtë të vitit 2009. Withers shkruan se disa burime pranë polisis, besojnë se Kulichaj ka ndimuar dritan dajti në disa tentativa arratisjet të ktite fundit. Kablogrami përsil detaje skandaloze për një drejtues të lartë të polisis shqiptare, si që është Zoti Kulichaj. Komendin byllësi ambasadorit Withers në këtë kablogramë, Nëzirë në pa pozicionin e vështirë të drejtorit të përgjithshëm të policisë shtetit, për balë vartësit të ti, agron Kuliqaj. Burga e ka shprejur sa i ka problemet e tia me Kuliqajnë dhe të tjerë të supozuar për korupcion në polici dhe lidhje me krimin organizuar. Zoti Burga i është intimiduar pasi Kuliqaj është një i kryministrit dhe ish bodyguard i ti. Sugjerimi Burga i të lidhur me shqecime e ambasadës në lidhje me Kuliqajnë duhet i prezentojnë kryministrit Berisha, i cili është i vetmi që mund të marrë vendimin me postin se ku mund të punoj İş budygar